Durrësi renditet I dytë në listë përsa I përket numrit të infektuarve nga COVID-19. Numri aktual I rasteve aktive në qytetin bregdetar është 1167. Kryetari I Konfederatës së Sindikatave të Qarkut Durrës, Dia Alhysa, thotë se individët e sëmurë lëvizin lirshëm duke shkelur karantinimin dhe duke u shndruar në një burim infektimi për të tjerët. Ne kemi njerëz të infektuar që shkojnë për të marrë tamponin nonës apo babës në shtëpi, ndjejnë familjarët e vet që kanë dhënë numrin e telefonit. Nuk janë prezent shtëpi, nuk janë të mbyllur, por janë nëpër kafe. Rrim ty prit këtë derë, derisa të vinë na hapin derën. Kështu që kjo është problemi më I madh që ne nuk po e frerojmë këtë. Janë shumë të pak ato që e zbatojnë vetë izolimin. Janë shumë pak. E para, arsyeja thot, unë thot jam do shkoj të punoj se zba, punon punë zez, punon nuk është në vend që ne I njoftojmë institucionin, ai del të punon privatisht. Unë thotë të shkojmë punë se të hajë I që smurë. Ka shku ka të lekë, thotë, mjekimi e ditë smurit, edhe unë nuk kam, jam me borgje, dhe shkojmë punë. Nga në tjetër, si pas ndimës epidemiologut, policia ka të thjesht të identifikoj personat e infektuar në lëvizje, pasi emrat e tyre figurojnë në sistem. Gjithë familjarët janë në sistem. Policia ka shumë të letë për t'i evidentu, për t'i pa si heci, si seci. Nuk është punë se t'i kapi gjithë, por një pjesë të mirë mundet tashu. Se kjo duket përhapje sëmundjes me dashje. Një tjetër problem I pazgjidhur mbetet mungesa e tamponëve, veçanërisht gjatë kësaj periudhe që rastet e dyshuara janë rritur ndjeshëm. Problemi I dytë është mungesa e tamponëve, që unë kam thënë përvazhdimisht, mungesa e personelit, po tash I personel ne patëm edhe kemi edhe të smur nga personeli jonë me Covid, kështu që do përballoj punë stafit s'ka mungu, Baza materiale ka qenë përveç tamponeve dhe përgjigjeve të analizës që bëhet. Me institutin, do më thonë, unë kam vretje, se Tirana me vërtet është kryeqyteti dhe është mëj malë, tre herë sa Durrësi, po ati punojnë 8 grupe, 8 grupe edhe morin rreth 300 tampone në ditë, edhe Durrësit I jipën gjithsej pas spitalin, se ati spitali I merë veç pas spitalin, I jepën rrethizet tampona. Në vendin tonë një është rënguar masat kufizuese me qëllim frenimin e përhapjes e koronavirusit, ndërkohë që specialistët deklarojnë se na pret një dimër I vështirë.